Në një intervistë për televizionin e një report të Kreu i Partisë Demokracia Sociale Pascal Milo, u shpreh se Kryeministrit Berisha për i rrëshqasin këmbët në një humbje të pashmangshme, duke e cilësuar atë si manipuluesin më të madh të historisë njërëzore postkomuniste, lidhur kjo me ngjarjet e fundit në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Milo quajti këtë një edicion të ri të një filmi të vjetër berishian që kërkon të rëmbejë në mënyrë të padrejtë pushtetin në Shqipëri. Si gjithë një nga tregtari më i madh i proceseve zgjedhore dhe manipuluesi më i madh historisë zgjedhore postkomuniste në Shqipëri, Sali Berisha edhe këtë herë duke ndjerë se po i rrëshqasin këmbët për balë një humbje të pashmangshme, kërkon si që ka bërë shpesher që me mjete antiligjore të mund të ruaj atë pushtet që edhe në kushtet aktuale e ka jo të legjitimuar. Seancën plenare të ditës së hënë, ku do të votohet propozimi Partisë Demokratike për shkarkimin e antarit Muho, Pascal Milo e cilëson me përgjegjësi historike për deputetët që do të votojnë, sepse nëse votojnë në mënyrë të verbër, ky do të jetë fillimi i një masakre zgjedhore të re të paralajmëruar. Do të jetë një seancë tepër e nxehtë dhe një seancë ku çdo vot bart me vete një përgjegjësi të madhe historike, sepse ose deputetët do të jenë me ligjin, ose për herë jo të parë, ata do të bëjnë vegla të verbra të një njeriu që u ka shpërfituar dinjitetin dhe personalitetin. Në fund Milo shprehu sigurinë që në 23 qershore Majta do të fitojë zgjedhjet, pavarësisht kompozimit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve.